Në kishën e Shënmaris në dënjët e bashkisë Vojdes është rikthyer për herë të parë dasmë ruetur kombëtar Gjergj Kastrioz Skënderbeu. Për personat kjo ditë është e rëndësishme dhe mban një mesazh të veçantë, ndërsa kjo iniciativë mori e disa muaj më parë në Austri. Rolin që na kanë ofruar mua dhe Antonit, a kanë diçka e papritur, por shumë e bukur, edhe kena marrë më kënaqësi këtë rol. Shumë e rëndësishme se të u kthe koha pas edhe të përjetu dasmën në Skënderbeu, edhe ju rikujton tjerëve dasmën në Skënderbeu, diçka shumë e rëndësishme. Vjena mundu me bë më të mirën për medalj, sa më mirë, çfarë është e mundur. Ftesën me shumë kënaqësi dhe shumë emocion, edhe shumë privilegj fakt me kenë në këtë rol. Kena menu bashkë me kryetarin e bashkisë dhe disa organizatorë tjerë të arisjellim ku në 1451 është bërë dasma e Skënderbeut bashkë me Dunika Arjanitin. Dhe menu me që të arisjellim sepse është diçka autentike jona, e pse ne jo të mos të arisjellim në bashkinë tonë. Historiani Dominik Ugjini tha se ka debate se ku ka vënë kuror kishtare Skënderbeu. Ne historiant kemë debate rreth asaj se ku ka vu kuror kishtare Gjergji, apo ka vu në Ardenic apo ka vu këtu në kishin e Shënmaris, por nuk është, po thom, jashtë mendjes edhe këtu mund të ketë vu, sepse edhe shënohet se ai në fakt ka pas një simpati për këtë vend dhe në një dokument del se ai e ka ndërtu kishin e Shënmaris këtu. Dhe në anën tjetër, unë maj dekte ajo që a desh të venë kunor dhe këtu, sepse ai ka pas nevoj që të kundërzohet në kishën katolike për shkak të diplomacisë dhe evropiane që të ketë marrëdhënie sa më të mirë me papatin. Dhe kjo mund të jetë një argument që mund ta sqarojmë që ka vënë kunor këtu. Kryetari i bashkisë Vojdes Kristian Shkeli theksoi se ky event synon të rikthejë promovimin e resurseve që ka kjo zonë. Këtë ditë do të marrëdhënie një të vërtetë, sepse duam që jo vetëm të kujtojmë këto data, por të promovojmë këto zonë turistike. Pasi këtu ndodhemi në kishën e Shënmaris, qytetin e vjetër të Vojdes, në një kulturë dhe një nga zonat më të bukura të bashkisë Vojdes, të promovojmë dhe kulturën tonë lokale, vëzhgueset dhe kulinarinë e pasur. Ka një vëzhgim, është një vëzhgim shumë e mirë që tradita të përshohet dhe vëzhgueset e ri. Vëzhgueset të tjela, vëzhgueset të tjela tjela, dhe në qendrën e Sapës, në bashkinë të Vendres, e në të gjitha vendet, si të mos në zonën të Vendres, që po thonë se nga një herë, është të lejnë në zborët. Në këtë nësë, i falendere të gjithë në vitemi të gjithë në të vitësit, që të ndërtojnë, në më të në kishë në zonë së mërë, po të ndërtojnë shumë dhe shumë gjana që e vlenë zonës tonë. Kisha Shënmaris është ndërtuar në këmbë të malit të Dejës, ku ndodhen rënojt e qytetit dhe fortësisë mesjetare të Danjës. Në këtë kishë thuhet se ka vënë kuror Skënderbeu.